të ndëruar qytetar, ata që janë zhuar deri tani dhe na kanë përcjell, të ndëruar koleg deputet, kabinet shërbëtar, spori do na më kërku falje dy zojave, ministreshave, ministreshës Albolenia Haxhiut dhe ministre, s'u problem, ministre dhe Arberia e Nagovcit që ja kena pris najen e najen ku e kam posë në ministrinë e knasisa, po si quhet ato, sepse me të vërtet ka qenë ndajen ndoshta shumë e rëndësishme. Shpresoj që nuk e norë në ndikimin e alkoholit, po si të qoftë, shpresoj që nuk po merret edhe si gjuhë seksiste, se gjithherë kur fyhen edhe kur kritikohen, gjithmonë e marrin si kundër argument është argument seksiste. Gjithsesi, fyrje është për ato të cilët e përfaqësojnë institucionet e vendit dhe shkojnë për këtu naja, po gjithsesi ajo që ishte atyre. Ndalëm të një kritik e vazhdushme që opozita tashë tutje për e ben në vazhdimësi, sidomos pas ndryshimit madh që Zotri Kurti ka bërë në këtu kohë të fundit. Për i thamë Zotri Kurti sepse me të vërtit ka një ndryshim të madh që e as vetë ne si opozit nuk përbesojmë. E dokumentoj shumë mirë edhe Ganimeti Musliu me videon audio ngjizimin që bëri, dhe unë në këtë rast, para se më hynë e tem, e kësha aftu edhe prokurin që të ketë një hetim për një vrasje politike, që këtë rast Albin Kurti si kryeministri ka bëhë Albin Kurti si opozitor. Por, gjithsesi, e di që nuk e lem për shtypje kjo, sepse me të vërtet, kur i hup marja, njëri ju bënë shka dënë. Dhe edhe Zoti Kurti i ka hup marja dhe e bënë gjdo vejpër që ma heret nuk e kishë bo. Duke këthyre dhe temës për cilën kemi ardhur dhe po kritikojmë dhe po sigjurojmë, ka këtu kritika substanciale që besoj ma heret edhe qeveriset të kalure e kishën pas nevoj. Por si të qoftë, tash jemi në opozit dhe në sigurisht edhe përvojat të mira dhe të shia ne e duhet të bashkëbisedojmë dhe të dhajmë një qeveria e cila ma heret në pozicionin tonë asë nuk kishë me na dëgju. Në këtë pjesë bën pjesë edhe pjesa kryesore që qeveria dhe me në vëheshin e Kurtit realisht ma shumë i ka bo favor Serbisë se sa Kosovës. E ka po favor sepse Serbia po fiton më shumë në përfitimet të ndryshme, edhe financiare, edhe në antarësimet të BE-së. Nuk ka kushtzim nga Kosova për njohje të shteteve të BE-së. Nuk ka kushtzim që Kosova të ketë antarësim të barabartë dhe të drejtë për drejtë me Serbinë, që të kishë me qenë edhe një loj garancioni për Kosovën që të ketë një antarësim, sepse ne nuk duhet të besojmë kur në këtë pjesë kundështarit tonë Serbisë, sepse një gjë që ra në pajtushmëri që Serbinë ne gjithmonë e kemi kundështarë dhe në këtë pjesë duhet të jemi zbashku dhe të kundështojmë. Sigurisht që u përmenin edhe pjesa më kruciale që është edhe më e rrezikshme e kësaj marrëveshje, që është pjesa e statusit veçantë të kishës dhe shembulli që po japet edhe në aspektin e bashkimit evropian. Unë do të bëja pyetje edhe kryeministit, cila është ky shembull? A është kjo shembulli i kishës së Greqisë apo i Vatikanit? Dhe shumë çështje të tjera që realisht i përmenin edhe shumë deputet, por neni 7, 10 dhe 11 janë shqecimet e tona që vazhdimisht do të ngrisim dhe sigurisht që nuk do të heshtim deri sot marrëm argumente bindëse që kjo marrëveshje është e domosdoshme. Është absolutisht e vërtet që Zoti Kurti ka pranu Zeat Nisën dhe kjo nuk ka asnjë diskutim dhe këtë e ka pranu dhe
fatkeqësisht edhe pse e ka kollë Kosovën me protesta, i ka harru edhe Arben Gjeladinin, edhe Mon Balan, edhe Astrid Deharin në këtë rrugëtimin çfarë ka bërë, por prapë se prapë, ne duhet të bëjmë thirrje edhe kryeministët nëse ka një fije morali në këtë pjesë që të reflektoj në ndryshimet, në kërkesat, çfarë kanë bërë edhe opozita dhe në këtë drejtim të ketë një marrëveshje më të mirë nëse dënë edhe të ketë dhe në mbështetjen e opozitës.